Letra e parë drejtuar Korintasve. Kapitulli i parë. Unë, Pali, i thirur për të qenë apostulli Jezu Krishtit në përmjet vullnetit Perëndis dhe vllasës Steni, po i shkruajmë kishës së Perëndis që është në Korint, të shenjtëruarve përmes Jezu Krishtit, të thirurve për të qenë të shenjtë, bashkë me të gjithë ata që në çdo vend thrasin emrin e Zotit ton Jezu Krisht, Zotit të tyre dhe Zotit ton. Paqi hir dhe paqe nga Perëndia, aty ynë dhe nga Zoti Jezu Krisht. E falenderoj Perëndin tim gjithnjë për ju, që ju dha hirin e tij me anë të Jezu Krishtit. Jezu Krishti ju pasuroi në gjithçka, në çdo fjalë dhe në çdo dije. Kështu, dëshmia për Krishtin u përforcua aq shumë ndër ju, sa që nuk ju mungon asnjë dhunti, ndërkohë që prisni ardhjën e Zotit ton Jezu Krisht. Ai do t'ju mbaj të fort deri në fund, që t'jeni të paqërtueshëm në ditën e Zotit ton Jezu Krisht. Perëndia që ju thiri në bashkësi me birin e ti Jezu Krishtin, Zotin ton, është besnik. Vlezër, ju lutem në emër të Zotit ton Jezu Krisht, të jeni të gjithë në një mendje për atë që thoni dhe të mos keni përçarje mes jush, por të jeni të bashkuar në mendime dhe arsyetime. Sepse, vëllezërit e mi, disa nga njerëzit e Kloes më njoftuan se mes jush ka grindje. Këtë e them sepse një prej jush thot, unë jam i Palit, ndërsa tjetri thot, unë jam i Apolit, ose unë jam i Kefës, ose unë jam i Krishtit. Pse? I ndarë që nga Krishti, a mos u kryqëzua Pali për ju, apo mos u pagëzuat në emër të Palit? Falenderoj Perëndin që përveç Krispit dhe Gajit nuk kam pagëzuar asnjë për jush, që të mos thot askush se u pagëzua në emrin tim. Po, kam pagëzuar edhe ata të shtëpisë Stefanajt, por nuk ditë kem pagëzuar edhe ndonjë tjetër. Krishti nuk më ka dërguar të pagëzoj, por të shpallu ngjillin, dhe jo me dituri fjalësh, që të mos mbas fuqia e kryqit të tij. Predikimi i kryqit është marrëzi për ata që shkojnë në humbje, por për ne të shpëtuarit është fuqia e Perëndis, sepse shkrimi i shenjtë thot: urtinë të urtëve do ta shkatërroj, ndërsa mençurinë të mençurve do ta hedh dej. Ku është pra i urti? Ku është skribi? Ku është lumtuesi i kësaj epoke? A nuk e bëri Perëndia marrëzi urtinë e kësaj bote? Meqense njerëzit nuk e njohën Perëndin nëpërmjet urtësisë, atëherë Perëndia me urtinë e tij parapëlqeu t'i shpëtoi ata që besojnë nëpërmjet marrëzisë së predikimit. Judejnë të kërkojnë një mrekulli dhe grekët kërkojnë urti, ndërsa ne predikojmë Krishtin të kryqëzuar, gjë që është fyese për judejnët dhe marrëzi për grekët. Po për ata që janë thirrur nga Perëndia, judejnë apo pagan, Krishti është fuqia e Perëndis dhe urtia e tij. Marrëzia e Perëndis është më e urtë se njerëzit dhe dobësia e tij është më e fortë se ata. Vlezër, shikoni kush jeni ju që u thirrët nga Perëndia. Ndër ju nga ana njerëzore nuk ka shumë të urtë, as shumë të fortë e as shumë fisnik. Por Perëndia zgjodhi të marrët sipas botës për të turpëruar të urtët, zgjodhi të dobtit sipas botës për të turpëruar të fortët. Ai zgjodhi gjërat jo të fisme dhe të përbuzura të botës, ato që nuk janë asgjë në sytë e saj, për të shkatëruar ato që sipas botës janë të rëndësishme. Kështu, askush nuk mund të mburret para Perëndis. Por a i bëri që ju të jeni të bashkuar me Jezu Krishtin, që u bë për ne urtia e Perëndis. Krishti na bëri të drejt, na shenjtëroi dhe na shpengoi, ashtu siç thot shkrimi i shenjtë. Kush krenohet, let krenohet për ato që ka bërë Zoti. Kapitulli i dytë. Edhe unë, vëllezër, kur erdha tek ju për t'ju shpallur planin e fshehtë të Perëndis, nuk erdha me fjalë të mëdha apo me urti të madhe. Sepse e gjykova të drejtë që të mos ju mësoja asgjë tjetër përveç Jezu Krishtit dhe madje Jezu Krishtit të kryqëzuar. Prandaj erdha tek ju me dobësi, me frikë dhe me tmerr.
Fjalët e mia dhe predikimi im nuk u mbështetën në fjalë bindëse plot urti, por në dëftimin e shpirtit të shenjtë dhe të fuqisë së Perëndisë, që besimi juaj të mos mbështetet në urtinë njerëzore, por në fuqinë e Perëndisë. Megjithatë, ne u flasim për urti besimtarve që janë të pjekur shpirtërisht, por jo për urtinë e kësaj epoke, e as për urtinë e prijesve të kësaj bote që shkojnë drejt shkatërrimit. Ne flasim për urtinë e planit të Perëndisë të fshehur për njerëzit, por që ai e kishte paracaktuar për para kësaj jete që ne të marrim pjesë në lavdinë e tij. Asnjë nga prijësit e kësaj bote nuk e ka njohur këtë urti, sepse po ta njihnin, nuk do ta kishin kryqëzuar Zotin e lavdisë. Por, siç thot shkrimi i shenjt, ato gjëra që syri nuk i pa e veshi nuk i dëgjoi dhe që nuk hynë në zemrën e njeriut, Perëndia i ka përgatitur për ata që e duan. Ndërsa neve, Perëndia na i zbuloi nëpërmjet shpirtit të shenjt, sepse shpirti i shenjt shqyrton gjithçka, madje edhe vetë thellësitë e Perëndisë. Kush i njeh të fshehtat e njeriut përveç shpirtit të tij? Po kështu edhe të fshehtat e Perëndisë nuk i njeh askush përveç shpirtit të tij të shenjt. Ne nuk kemi marrë shpirtin e kësaj bote, por shpirtin e shenjt që vjen nga Perëndia, që të njohim ato që na janë dhuruar prej tij. Këto që themi nuk i kemi nga fjalë të mësuara me urti njerëzore, por nga fjalë të mësuara prej shpirtit të shenjt, duke u ashtjelluar gjërat shpirtërore atyre që kanë marrë shpirtin e shenjt. Njeriu që nuk e ka marrë shpirtin e shenjt, nuk i pranon të vërtetat e shpirtit Perëndisë. I duken marrëzi dhe nuk mund t'i kuptoj, sepse ato duhet të gjykohen në mënyrë shpirtërore. Ndërsa, njeriu që e ka marrë shpirtin e shenjt, kupton gjithçka, dhe askush nuk mund ta kuptojë gjykimin e tij, sepse kush i njeh mendimet e Zotit që t'i jap mend atij? Por ne kemi mendjen e Krishtit. Kapitulli i 3. Unë, vëllezër, nuk munda të flas me ju si me njerëz që kanë shpirtin e Perëndisë, por si me njerëz të kësaj bote, si me foshnjë në besimin e Krishtit. Ju ushqeva me qumësht dhe jo me ushqim të fortë, sepse nuk mund ta përtypnit. Por edhe tani nuk mundni, sepse jeni ende njerëz të kësaj bote. Nëse keni smirë dhe grindje mes jush, a nuk tregoni se jeni të kësaj bote dhe jetoni si të gjithë njerëzit? Kur njëri thotë, unë jam i palit, dhe tjetri, unë jam i apolit, a nuk jeni si të gjithë njerëzit e tjerë? Kush është apoli dhe kush është pali? Janë vetëm shërbëtor, në përmjet të cilëve besuat dhe që veprojnë se i cili si pas fuqis që i dha Zoti. Unë bolla farën, Apoli e uiti, por Perëndia e rriti. Kështu nuk kanë rëndësi asa i që mbjell e asa i që uit, por Perëndia që rrit. A i që mbjell dhe a i që uit janë një, dhe se i cili do të marrë shpërblimin si pas mundit, sepse ne jemi bashkëpunëtor të Perëndisë, ndërsa ju jeni ara dhe ndërtesa e tij. Unë, si pas hirit që më dha Perëndia si arkitekt i ditur, vura themelin, por tjetër kush po ndërton mbi të? Se i cili të ketë kujdes se si ndërton, askush nuk mund të vendos një themel tjetër përveç këtij që kemi dhe që është Jezu Krishti. Disa ndërtojnë mbi këtë themel me arë, argjend apo gur të çmuar, dhe disa të tjerë ndërtojnë me dru, san apo kasht. Por vepra e se i cilit prej tyre do të dalë në dritë dhe vlerën e saj do të tregoj dita e gjykimit. Ajo ditë do të vijë me zjarë dhe me këtë zjarë do të provohet vepra e kujt do. Nëse vepra që ndërtoj dikushi që ndronë zjarit, a i do të marë shpërblimin. Nëse vepra e dikujt digjet, a i do të aumbas shpërblimin, por vetë do të shpëtoj si një njeri që kalon për mes zjarit. A nuk e dini se jeni tempull i Perëndisë dhe se shpirti i Perëndisë banon në ju? Nëse dikush rënon tempullin e Perëndisë, Perëndia do ta rënojë atë, sepse tempulli i Perëndisë është i shenjtë dhe ky tempull jeni ju. Mos mashtroni veten. Nëse ndonjë nga ju pandese është i urtë në këtë jetë, le të bëhet i marrë që të mund të bëhet i urtë, sepse urtia e kësaj bote është marrëzi para Perëndisë,
si që të shkrimi i shenjt, a i i zëtë urtët në dinakri në tyre. Dhe Zoti njeh mendimet e të urtëve dhe e di se janë të kota. Prandaj, asnjë të mos mburet me njerëzit, sepse gjithçka është e juaja. Pali, Apoli, Kefa, Bota, Jeta, Vdekja, e tashmja dhe ardhmja, gjithçka është juaja, ndërsa ju jeni të Krishtit dhe Krishti është i Perëndis. Kapitulli 4. Kështu, gjithë kusht të na shoh si shërbëtor të Krishtit dhe si kujdestar të fshehtave të Perëndis. Ajo që kërkohet nga kujdestarët është të jenë besnik. Sa për mua, nuk ka shumë rëndësi nëse gjykojmë nga ju apo nga ndonjë gjyq njerëzor dhe madje as vetë unë nuk e gjykoj veten. Ndërgjegja nuk më qorton për asgjë, por nuk është kjo që më bën të drejtë, sepse gjykatësi im është Zoti. Prandaj, mos gjykoni para kohe derisa të vijë Zoti që do të nxjerrë në dritë të fshehtat e errësirës dhe do të zbuloj dëshirat e zemrës. Atëre, gjithë se cili do të marrë lëvdimin e vet nga Perëndia. O vlezër, këto gjëra që ju thash për veten dhe për Apolin, ju a dhash si shembull, që të mësoni kuptimin e thënies sa është shkruar dhe jo më shumë, dhe që të mos krenoheni me njërin e të idhni poshtë tjetrin. Çfarë të dallon nga të tjerët? A nuk ti ka dhënë tjetër kush të gjitha ato që ke? Nëse i ke marrë nga Perëndia, përse mburesh, si të mos i kishe marrë prej ti? Tani që ngeni ngopur, tani që ngeni të pasur, tani që ngeni bërë mbretër pa ne. Ah, si kur të ishit bërë mbretër që të mbretëronim edhe ne me ju. Unë mendoj se Perëndia në ka vënë ne apostujt në vendin e fundit, në ka bërë si të dënuar me vdekje, sepse jemi bërë gazi i botës, i engjive dhe i njerëzve. Kështu, për shkak të Krishtit, ne jemi të marë, ndërsa ju të menqur. Ne jemi të dobët, ndërsa ju të fort. Ne jemi të poshtëruar, ndërsa ju të nderuar. Sot e kësaj dite ne kemi uri, kemi etje, jemi të zhveshur, në rajnë me shuplaka, e endemi pa shtëpi dhe lodhemi duke punuar me duar tona. Kur na fyen, bekojmë. Kur na përndjekin, durojmë. Kur na shajnë, përgjigjemi me mirësi. Jemi bërë si plehrat e botës dhe ende jemi si fundërinat e njerëzve. Këto nuk ju a shkruaj për t'ju turpëruar, por për t'ju këshilluar si bijë të mi të dashur. Edhe sikur të kishit me mira mësues për besimin në Krishtin, nuk keni shumë etër, sepse jam unë ai që ju ktheva në besimin e Krishtit Jezu me anë të Ungjillit. Prandaj, ju kërkoj të ndihni shembullin tim. Për këtë arsye ju dërgova Timoteun, që është biri im i dashur dhe besnik në veprën e Zotit. Ai do t'ju kujtojë parimet e mia për jetën me Krishtin Jezu, ashtu siç u mësoi unë njerëzve në çdo kish. Disa nga ju filluan të krekosen duke menduar se nuk do të vijë tek ju. Por do të vijë së shpejti në dash Zoti, dhe ata që krekosen do t'i njohë nga çfarë janë të Zot të bëjnë e jo nga fjalët. Mbretëria e Perëndis nuk duket nga fjalët, por nga fuqia. Çfarë doni, të vijte ju me thupër, apo me dashuri dhe me shpirt butësi? Kapitulli 5. Kudo dëgjohet se ndër ju ka kurvëri, madje një kurvëri të tillë që nuk e gjen as ndër pagan. Njëri nga ju ka marrë gruan e tatit, e ju më krekoseni. A nuk do të ishte më mirë të vajtonit që të shporet nga ju ai që ka bërë një vepër të tillë? Megjithse unë nuk jam aty me trup, jam aty me shpirt dhe tashmë e kam gjykuar atë që e ka bërë këtë gjë si të isha aty. Kur të mblidheni në emër të Zotit ton Jezu, do të jem edhe unë shpirtërisht me ju, dhe atëherë me fuqinë e Zotit ton Jezu dorëzojeni atë njerëz Satanit për t'i shkatëruar trupin, që t'i shpëtoj shpirti ditën e Zotit. Nuk është mirë të mbureni. A nuk e dini se pak tharë më mbrun gjithë brumin? Pastroni nga tharmi i vjetër, që të bëheni brum i ri, ashtu si që jeni pa tharmë, sepse Krishti pashka jonë është flijuar. Të mos kremtojmë me tharmin e vjetër, me tharmin e së keqes dhe të ligësis,
por me bukët e pambrujtura të pastërtisë të së vërtetës. Në letër ju shkrova që të mos përzieni me kurvar. Nuk bëhet fjalë për të gjithë kurvarët e kësaj bote, as për lakmitarët, zhvatësit apo idhujtarët, sepse do të duhej të iknit nga bota. Por tani po ju shkruaj që të mos përzieni me ndonjë që e quan veten besimtar, por është kurvar, lakmitar, idhujtar, shpifës, pianec apo zhvatës. Mos hani me të. Çpun ka mund të gjykoj ata që janë jashtë kishës? A nuk i gjykoni ju ata që janë brenda saj? Ata që janë jashtë kishës, i gjykon Perëndia. Zhdukeni ligësinë nga mesi juaj. Kapitulli 6. Kush nga ju, kur ka ndonjë mosmarrveshje me një vëllai tjetër besimtar, guxon të kërkojë të gjykohet para të padrejtëve dhe jo para besimtarëve të krishterë? Apo nuk e dini se këta do të gjykojnë botën? Nëse ju do të gjykoni botën, a nuk mund të gjykoni gjërat më të vogla? A nuk e dini se ne do të gjykojmë ëngjëjt? Atëre, si nuk mundemi të gjykojmë çështjet e jetës së përditshme? Nëse keni për të gjykuar çështje të tilla, ju shkoni e caktoni si gjykatës më të papërfillshmi të kishës. Let ju vi turp për këtë që po them. Nuk paska asnjë të urt ndër ju që të mund të gjykojë një çështje mes vëllezërve besimtar. Besimtari çon në gjyq besimtarin dhe madje para jo besimtarve. Gjyqjet që keni me njëri tjetrin dëshmojnë se keni dështuar. Përse nuk pranoni që më mirë t'ju bëjnë padrejtësi? Përse nuk pranoni që më mirë t'ju bëjnë dëm? Përkundrazi, ju vetë u bëni padrejtësi dhe u shkaktoni dëm të tjerëve, madje edhe vetë vëllezërve besimtar. Apo nuk e dini se të padrejtët nuk do të tarshëgojnë mbretërinë e Perëndisë? Mos u mashtroni. As kurvarët, as idhujtarët, as ata që bëjnë tradhëti bashkëshortore, as të zhburëruarit, as meshkujt që shkojnë me meshkuj, as vjedhësit, as lakmitarët, as pianecët, as shpifësit, as zhvatësit, nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndisë. Dhe të tillë ishit disa prej jush, por u latë, u shenjtëruat dhe u bë të drejtë në emër të Zotit Jezu Krisht dhe në përmjet shpirtit të Perëndisë tonë. Disa thonë, gjithçka më lejohet. Po, por jo gjithçka është e dobishme. Gjithçka më lejohet, por unë nuk do të sundohem nga asgjë. Thonë edhe, ushqimi është për barkun dhe barku për ushqimin. Por Perëndia do ta shkatroj edhe barkun edhe ushqimin. Trupi nuk është për kurvëri, po për Zotin dhe Zoti për trupin. Perëndia do të na ngjallë edhe ne me fuqinë e tij, ashtu siç ngjalli Zotin. A nuk e dini se trupat tuaj janë gjymtyrë të Krishtit? Ti marr pra gjymtyrët e Krishtit e ti bëj gjymtyrë të lavires, larg qoftë. Apo nuk e dini se ai që bashkohet me një lavire bëhet një trup me të? Sepse shkrimi i shenjtë thotë që të dy do të jenë një trup i vetëm. Ai që bashkohet me Zotin bëhet një shpirt me të. Largohuni nga kurvëria. Çdo mëkat tjetër që bën njeriu është jashtë trupit, ndërsa ai që kurvëron mëkaton kundër vet trupit të tij. Apo nuk e dini se trupi juaj është tempulli i Shpirtit të Shenjtë, që është në ju, dhe që ju a dha Perëndia, dhe se ju nuk i përkisni vetes tuaj? Perëndia ju bleu me një çmim. Përlëvdojeni pra Perëndin me trupin tuaj. Kapitulli 7. Sa për ato që më shkruat, mirë është që njeriu të mos prek grua. Po, për të mos rënë në kurvëri, çdo burr le të ketë gruan e vet, dhe çdo grua të ketë burrin e vet. Burri le të përmbush detyrimin e tij martesor ndaj gruas dhe po ashtu edhe gruaja ndaj burrit. Gruaja nuk e zotron trupin e vet, por e zotron burri i saj. Po ashtu dhe burri nuk e zotron trupin e vet, por e zotron gruaja e tij. Mos ju privoni njëri tjetrit, përveç se kur keni vendosur që për pak kohë t'i përkushtoheni lutjes. Pastaj bashkohuni përsëri, që për shkak të mos përmbajtjes suaj, të mos ju tundoj Satani. Këtë nuk ua them si urdhër, por si diçka që është e lejueshme. Unë do të doja që të gjithë njerëzit të ishin si unë,
por se i cili ka dhuntine vet nga Perëndia, njëri kështu e tjetri ashtu. Të pamartuarve dhe vejushave u them se është mirë të qëndrojnë si unë, por nëse nuk përmbajnë dot, le të martohen, sepse është më mirë të martohen se të digjen nga dëshirat. Të martuarve u urdhëroi, jo unë por Zoti, që gruaja të mos ndahet nga burri. Nëse ndahet, le të qëndrojë e pamartuar ose të pajtohet me burrin, dhe burri të mos e lërë gruan. Ndërsa të tjerëve u them unë, jo Zoti, se nëse një vlla besimtar ka për grua një jo besimtare dhe jo pranon të jetoj me të, të mos e lërë. Dhe nëse një grua ka për burr një jo besimtar dhe ai pranon të jetoj me të, të mos e lërë burrin. Sepse burri jo besimtar do të shenjtërohet nga gruaja, dhe gruaja jo besimtare do të shenjtërohet nga burri besimtar. Për ndryshe, fëmijët tuaj do të ishin të papastër, por tani janë të shenjtë. Nëse jo besimtari dëshiron të ndahet, le të ndahet. Besimtari ose besimtaria nuk janë më të lidhur nga këto gjëra, sepse Perëndia ju ka thirrur në paqe. Nga e di ti, o grua, ndoshta do ta shpëtosh burrin. Nga e di ti, o burr, ndoshta do ta shpëtosh gruan. Sa për të tjerat, se i cili të jetoj ashtu siç i ka dhënë Zoti dhe ashtu siç ka qenë kur e thiri Perëndia. Kështu urdhëroi për të gjitha kishat. Nëse dikush u thirr kur ishte i rrethprerë, të mos mundohet të ndrejë rrethprerjen. Nëse dikush u thirr kur ishte i parrethprerë, të mos rrethpritet. Rrethprerja dhe parrethprerja nuk janë asgjë, por ajo që ka rëndësi është zbatimi i urdhërimit të Perëndisë. Secili të mbetet siç ishte kur e thiri Perëndia. Ishte skllav kur u thirrë nga Perëndia. Mos u shqetëso për këtë, por nëse t'i jepet mundësia të fitosh lirin, atëre më mirë shfrytëzoje. Ai që u thirr nga Zoti kur ishte skllav, mori lirin prej ti. Po ashtu dhe ai që u thirr kur ishte i lirë, është skllav i Krishtit. Perëndia ju bleu me një çmim. Mos u bëni skllevër të njerëzve. Vlezër, se i cili le të mbetet para Perëndis, ashtu si që ishte kur u thirr prej ti. Për virgjëreshat nuk kam ndonjë urdhër nga Zoti, por po u shpreh mendimin tim si njeri që nga mëshira e Zotit jam i besueshëm. Mendoj se për shkak të vështirësive të tanishme, mirë është që njeriu të qëndroj ashtu si ç'është. Je i martuar, mos kërko të ndahesh. Je i pamartuar, mos kërko grua. Nëse martohesh, nuk më katon. Edhe një virgjëresh, nëse martohet, nuk më katon. Por ata që martohen hyjnë në mundime, dhe unë dua t'ju kursej nga mundimet. Këtë e them, o vëllezër, sepse koha që mbetet është aq e shkurtër, sa që edhe ata që kanë gra duhet jetojnë si të mos kishin. Ata që qajnë si të mos qanin, ata që gëzohen si të mos gëzoheshin, ata që blejnë si të mos kishin asgjë, dhe ata që i gëzojnë të mirat e kësaj bote si të mos i gëzonin, sepse trajta e kësaj bote po kalon. Dua që të mos keni kokçarje. I pamartuar i shqetësohet për gjërat e Zotit dhe kërkon si t'i pëlqej Zotit, ndërsa i martuari shqetësohet për gjërat e botës dhe kërkon si t'i pëlqej gruas, dhe është i ndarë më dysh. Po ashtu, si gruaja e pamartuar edhe virgjëresha shqetësohen për gjërat e Zotit, që t'i jenë të shenjta në trupe në shpirt. Ndërsa e martuara shqetësohet për gjërat e botës dhe kërkon si t'i pëlqej burrit. Edhe këto gjëra po ju a them për të mirën tuaj dhe jo për t'ju vënë laku në fyt, por që t'i jetoni sa më hishëm dhe sa më të përkushtuar ndaj Zotit pa shqetësime. Por nëse dikush shikon se do të sillej në mënyrë të pahijshme ndaj të fejuarës së tij, sepse digjet nga dëshira dhe mendon se duhet të martohet, le të bëj si të doj, le të martohet, nuk më katon. Ndërsa ai që është i palëkundër në zemër dhe ndjen se nuk ka nevojë, por i zotron dëshirat dhe e ka vendosur me gjithë zemër që ta ruajë të fejuarën e vet, bën mirë. Kështu, ai që martohet me të fejuarën e vet bën mirë, ai që nuk martohet bën edhe më mirë. Gruaja është e lidhur me burrin e saj për sa kohë ai jeton. Nëse vdes burri, ajo është e lirë të martohet me këtë doj, vetëse martesa të bëhet në Zotin.
ajo do të jetë më e lumë nëse qëndron ashtu siç është. Ky është mendimi im dhe unë mendoj se kam shpirtin e Perëndisë. Kapitulli 8. Lidhur me mishin që flijohet idhujve, e dim se të gjithë i kemi njohuritë e duhura. Por dia të rrit mendjen, ndërsa dashuria të rrit në besim. Ai që mendon se di diçka, ende nuk di ashtu siç duhet të di. Por ai që e do Perëndin, njihet prej Perëndisë. Lidhur me ngrënin e mishit që u flijohet idhujve, e dim se idhulli nuk është asgjë në botë, dhe se ka vetëm një Perëndi. Edhe pse ka të ashtu quajtura Perëndi në qiell apo në tokë, sikur se thuhet se ka shumë Perëndi dhe shumë zota, për ne ka vetëm një Perëndi, Ati, nga i cili është krijuar gjithçka dhe të cilit i përkasim, dhe një Zot, Jezu Krishti, përmes të cilit u krijua gjithçka dhe përmes të cilit jetojmë edhe ne. Por jo të gjithë i kanë njohuritë e duhura. Disa që nuk i kanë hequr ende zakonet e idhujtarisë, e han mishin që u flijohet idhujve si tu përkiste idhujve. Kështu, ndërgjegja e tyre dobët përlyhet. Ushqimi nuk do të na çojë më pranë Perëndisë. Nuk humbasim asgjë nëse nuk ham, dhe nuk fitojmë asgjë nëse ham. Por kini kujdes, kiliria juaj të mos bëhet pengesë për më të dobëtit në besim. Nëse ndonjë prej tyre të shikon ty që ke një uri në një tryezë ku hahet mish që u është flijuar idhujve, a nuk do ta shtyjë atë ndërgjegje e dobët që të shkojë e të hajë mishin që u flijohet idhujve? Kështu, për shkak të dijes sate, do të humbas besimtari i dobët, vllai, për të cilin vdiq Krishti. Pra, duke mëkatuar ndaj vëllezërve besimtar dhe duke lënduar ndërgjegjen e tyre të dobët, mëkatoni ndaj Krishtit. Prandaj, nëse ushqimi im bëhet shkak që vllai im besimtar të mëkatoj, unë nuk do të ha kurrë mish që të mos e shtyj atë në mëkat. Kapitulli 9. A nuk jam i lirun? A nuk jam apostull? A nuk e kam parë unë Jezuin, Zotin ton? A nuk jeni ju vepra ime në shërbim të Zotit? Nëse për të tjerë nuk jam apostull, për ju pa tjetër që jam, sepse vet ju që besoni në Zotit jeni prova që vërteton se unë jam apostull. Mbrojtja ime për balatyre që më gjykojnë është kjo. A nuk kemi edhe ne të drejt të hame të pim? A nuk kemi edhe ne të drejt të kemi një grua besimtare, si që kanë apostujt e tjerë, vlezrit e Zotit dhe Kefa? Pse vetëm unë dhe Barnaba duhet të punojmë për të mbajtur veten? Kush shkon në luft me shpenzimet e veta? Kush është ai që mbjell vreshtin dhe nuk shijon frytet e tij? Apo kush është ai bari që nuk shijon nga qumshti i tufës së tij? Mos po i them këto si njeri? A nuk thot kështu edhe ligji i Mojsiut? Në të shkruhet: mos ja lidh gojën kaut që shin. Mos qetësohet për qetë këtu Perëndia, apo flet për ne. Sigurisht që për ne është shkruar, sepse ai që lëron dhe ai që shin duhet ta bëjnë punën me shpresën se do të marrin pjesën e tyre. Nëse ne mbollëm të mirat shpirtërore tek ju, kaq gjë e madhe na qenka nëse korrim të mirat materiale nga ju? Nëse të tjerë paskan këtë të drejtë, a nuk duhet ta kishim ne shumë më tepër? Por ne nuk e kemi përdorur këtë të drejtë. Përkundrazi, durojmë gjithçka që të mos bëhemi pengesë për ungjillin e Krishtit. A nuk e dini se ata që punojnë në tempull ushqehen nga të ardhurat e tempullit, dhe se ata që shërbejnë në altar marrin pjesën e tyre nga ato që flijohen atje? Kështu, edhe Zoti ka urdhëruar që ata që predikojnë ungjillin të jetojnë nga predikimi i ungjillit. Por unë nuk kam përdorur asnjë nga këto të drejta. Këto nuk po ja u shkruaj që të veproni kështu edhe me mua. Më mirë të vdes se sa të ma heq ndokush këtë gjë për të cilën mburem. Nuk mburem që predikoj ungjillin, sepse këtë e kam për detyrë. Mirë unë po nuk e predikova. Po ta kisha bërë me dëshirën time, do të merja shpërblim. Por për deri sa e bëj pa dëshirën time, atëre vetëm bëj detyrën që më ka ngarkuar Perëndia.
Cili është shpërblimi i im atëherë? Të predikoj ungjillin falas, pa i shpërdoruar të drejtat që më jep predikimi i tij. Megjithse jam i lirë nga të gjithë, u bëra shërbëtori të gjithëve, që të fitoj sa më shumë njerëz në besim. Mes judejnëve u bëra jude, që t'i fitoja judejnët. Mes atyre që ishin në ligjin e Mojsiut, u bëra si njeri në ligjin e Mojsiut, pavarësisht se nuk jam, që të fitoja ata që ishin në këtë ligjë. Mes atyre që nuk e njihnin ligjin e Mojsiut, u bëra si njeri pa ligjin e Mojsiut, edhe pse nuk jam pa ligjin e Perëndis, por jam me ligjin e Krishtit, që të fitoja ata që ishin pa ligjin e Mojsiut. Mes të dobëtve në besim, u bëra i dobët që të fitoja të dobëtit. U bëra gjithçka për të gjithë, që të shpëtoja disa prej tyre. Të gjitha këto i bëj për ungjillin, që të kem pjesë në të. A nuk e dini se nga të gjithë ata që vrapojnë në arenë, vetëm njëri e fiton çmimin? Vraponi pra edhe ju që të fitoni çmimin. Të gjithë ata që marrin pjesë në vrapimin e nështrojnë një disiplinë të rreptë, ata për të fituar një kuror që prishet, ndërsa ne atë që nuk prishet. Kështu vrapoj edhe unë tani, por jo pa synim të qartë. Kështu luftoj me grushta, por jo sikur ra herën. E mundoj trupin dhe e nënshtroj që të mos përjashtohem vetë, pasi të kem predikuar të tjerve. Kapitulli 10. Vlezër, nuk duhet të mos e dini se etri tan ishin në mbrojtjen e res dhe që të gjithë kaluan mes për mes detit. Të gjithë ata u bashkuan me Mojsiun duke u pagëzuar në re dhe në det. Të gjithë hangrën të njëjtin ushqim shpirtëror dhe pinë të njëjtën pije shpirtërore, sepse pinin nga shkëmbi shpirtëror që i shoqëronte. Ky shkëmbi ishte Krishti. Por shumica e tyre nuk gjetën pëlqimin e Perëndis dhe ranë të vdekur në shkretëtir. Këto ngjarje u bën shembull për ne, që të mos dëshirojmë edhe ne gjëra të këqija siç dëshiruan ata. Mos u bëni idhujtar si disa prej tyre, sikur se thot shkrimi i shenjt. Populli ul për të ngrënë e për të pirë dhe pastaj u ngrit për të luajtur. As të mos kurvërojmë si disa prej tyre që ranë të vdekur 23,000 veta në një ditë. As Krishtin të mos e vëmë në provë, siç bën disa prej tyre që vdiqen nga gjerprindë. As mos murmurisni, siç bën disa prej tyre që u vran nga ëngjëlli shkatërrues. Këto gjëra u ndodhën atyre si shembull dhe janë shkruar që të bëhen mësim për ne që jetojmë në fund të kohëve. Kush mendon se qëndroni sigurt, kujdes se mos rrëzohet. Sprovat që kishit deri tani kanë qenë brenda mundësive njerëzore. Perëndia është besnik dhe nuk do të lejojë të vini në provë për te i mundësive tuaja, por bashkë me sprovat do t'ju jap edhe rrugdaljen që të mund t'i përballoni. Prandaj, fort të dashurit e mi, largohuni nga idhujtaria. Po flas me ju si me njerëz të arsyeshëm. Gjykojini vetë këto që po them. Kur pijmë nga kupa për të cilën bekojmë Perëndin, a nuk marrim pjesë në gjakun e Krishtit? Kur ham nga buka që thyejmë, a nuk marrim pjesë në trupin e Krishtit? Ashtu si buka është një e vetme, ashtu edhe ne, edhe pse jemi shumë, bëhemi një trup i vetëm, sepse marrim pjesë në të vetmen bukë. Shikoni popullin e Izraelit. A nuk marrin pjesë në altar ata që han flijimet që kushtohen mbi të? A duhet të them me këtë se mishi që u flijohet idhujve ka ndonjë vlerë apo që idhujt janë ndonjë gjë? Jo, por duhet të them se ato u aflijojnë djajve dhe jo Perëndis. Dhe unë nuk dua që të keni pjesë me djajt. Nuk mund të pini edhe nga kupa e Zotit, edhe nga kupa e djajve. Nuk mund të hani edhe nga tryeza e Zotit, edhe nga tryeza e djajve. Mos duam të nxisim xhelozinë e Zotit? Vallë, mos jemi më të fortë se ai? Disa thonë, gjithçka më lejohet. Po, por jo gjithçka është e dobishme. Gjithçka më lejohet, por jo gjithçka ndihmon për të rritur në besim.
As kusht të mos kërkoj të mirën e vetë, por të mirën e tjetrit. Hani çdo gjë që shitet në therrtore, pa e shqyrtuar atë dhe pa e rënduar ndër gjegjen tuaj, sepse toka dhe gjithçka që ndodhet në të janë të Zotit. Nëse ndonjë jo besimtar ju fton në shtëpi dhe pranoni të shkoni, hani gjithçka që ju vën përpara, pa e shqyrtuar atë dhe pa e rënduar ndër gjegjen tuaj. Por nëse dikush ju thotë, ky është mish që është flijuar idhujve, mos hani për shkak të atij që ua tha këtë, dhe për shkak të ndërgjegjes, jo për ndërgjegjen tuaj, por për ndërgjegjen e tjetrit. Por pse të kufizohet liria ime nga ndërgjegja e tjetrit? Nëse unë falenderoj Perëndin për atë që ha, përse të shahem për shkak të ushqimit për të cilin kam falenderuar Perëndin? Edhe kur hani, edhe kur pini, edhe kur bëni ndonjë gjë tjetër, bëjeni për lavdi të Perëndis. Por mos u bëni penges as për judejnët, as për paganët, e as për kishën e Perëndis. Bëni si unë, që mundohem të pëlqej të gjithve, pa kërkuar përfitimin tim, por dobinë të gjithve që të shpëtohen. Kapitulli 11. Ndiqni shembullin tim sikur se dhe unë ndjek shembullin e Krishtit. Ju përgëzoj se më kujtoni në çdo rast dhe i ruani traditat ashtu siç ju a kam dhënë. Por dua ta dini se kreu i çdo burri është Krishti, kreu i gruas është burri dhe kreu i Krishtit është Perëndia. Çdo burr që lutet apo profetizon me kokë mbuluar turpron kreun e tij Krishtin. Çdo grua që lutet apo profetizon me kokë zbuluar turpron kreun e saj burrin, sepse është një lloj si të kishte rruar kokën. Nëse gruaja nuk mbulon kokën, atëherë le të qethet. Por nëse për të është turp të qethet, ata ruaj kokën, atëherë le ta mbuloj kokën. Burri nuk duhet ta mbuloj kokën, sepse është shëmbullimi dhe lavdia e Perëndis, ndërsa gruaja është lavdia e burrit. Nuk u krijua burri nga gruaja, por gruaja nga burri. Burri nuk u krijua për gruan, por gruaja për burrin. Prandaj, për shkak të engjëjve, gruaja duhet të mbajë mbi kokë një shenjë varësie. Megjithatë, në jetën tonë me Zotin, as burri nuk është i pavarur nga gruaja, dhe as gruaja nga burri. Sikur se gruaja u krijua nga burri, ashtu edhe burri lindet nëpërmjet gruas, dhe gjithçka vjen nga Perëndia. Gjykoni vetë. A i ka hije gruas ti lutet Perëndis pa mbuluar kokën? A nuk na mëson vet natyra se për burrin është shnderim nëse i mban flokët të gjatë, ndërsa për gruan është nder? Flokët janë dhënë asaj si mbules, por nëse ndokush mendon ndryshe për këtë çështje, duhet ta di se një zakon të tillë nuk e kemi as ne e as kishat e Perëndis. Megjithatë, për këto që do t'ju them tani, nuk mund t'ju përgëzoj. Kur ju mblidheni bashkë, kjo ju bën më shumë keq se sa mirë. Së pari, dëgjova se kur mblidheni së bashku në kishë mes jush ka përçarje dhe pjesërisht e besoj. Një mend që duhet të ketë edhe ndasi ndër ju, që të duken ata që janë besimtar të sprovuar. Dëgjoj se kur mblidheni në një vend, nuk mblidheni për të ngrënë darkën e Zotit, se i cili nga ju ha më përpara darkën që ka sjell me vete dhe kështu dikush mbetet i uritur, ndërsa tjetri dehet. A nuk keni shtëpi për të ngrënë për të pirë? Apo doni të përbuzni kishën e Perëndis dhe të turpëroni ata që nuk kanë? Çfarë t'ju them? T'ju përgëzoj? Për këtë nuk ju përgëzoj. Ajo që mora prej Zotit dhe ju adhashe dhe juve është kjo. Zoti Jezu, atë natë që po tradhtoi, mori bukën, tha lutjen e falënderimit, e theu dhe tha: Ky është trupi im për ju. Bëjeni këtë në përkujtimin tim. Po ashtu pas darkës, mori edhe kupën dhe tha: Kjo kupë është beslidhja e re në gjakun tim. Sa herë që të pini prej saj, bëjeni këtë në përkujtimin tim. Sa herë që ani nga kjo bukë dhe pini nga kjo kupë, ju lajmëroni vdekjen e Zotit derisa të vijej.
Prandaj, ai që hap bukën e Zotit, apo pi kupën e ti i padenjësisht, është fajtor për trupin dhe për gjakun e Zotit. Kështu, se i cili të shqyrtoj më parë veten dhe pastaj të haj nga buka dhe të pi nga kupa. Kush ha dhe kush pi pa e daluar trupin e Zotit, ha e pi dënimin e vetë. Për këtë arsye, ka mes ju shumë të dobët, të sëmurë dhe mjaft kanë vdekur, sepse po të shqyrtojmë veten, nuk të dënohemi. Kur na gjykon Zoti, na gjykon për të na ndrequr e jo për të na dënuar bashkë me botën. Kështu, o vlezër, kur të mblidheni për të ngrënë darkën e Zotit, prisni njëri tjetrin. Kush ka uri, le të hajë në shtëpi, që të mos mblidheni për të marrë gjykimin e Zotit. Të tjerat do t'i rregulloj kur të vijë vet. Kapitulli 12. Vlezër, lidhur me dhuntit e shpirtit të shenjtë, nuk duhet të jeni të paditur. Ju e dini se, kur ishit pagan, të mashtruar, të rikeshit prej idhujve të pagoj. Prandaj duhet të dini se asnjë nuk mund të flasi u dhequr nga shpirti i Perëndis e të thotë mallkuar qoftë Jezui. Dhe asnjë nuk mund të thotë Zoti Jezu nëse nuk është i udhëquar nga shpirti i shenjtë. Ka dhunti të ndryshme, por është i njëjti shpirti i shenjtë. Ka edhe shërbese të ndryshme, por është i njëjti Zot. Ka edhe larmi veprash, por është i njëjti Perëndij që bën gjithçka në të gjithë. Secilit i shfaqet shpirti i shenjtë për të mirën e të gjithëve. Dikujt të shpirti i shenjtë i jep dhuntin për të folur me urti. Një tjetri i njëjti shpirti i shenjtë i jep dhuntin për të folur me dituri. Dikujt i njëjti shpirti i jep besim, ndërsa një tjetri dhuntin për të shëruar të tjerët. Dikujt fuqin për të bërë mrekulli. Një tjetri për të profetizuar. Një tjetri për të dalluar shpirtrat. Një tjetri i jep larmi gjuhësh, ndërsa një tjetri shpjegimin e gjuhëve. Të gjitha këto i bën i njëjti dhe i vetmi shpirti shenjt, duke i dhënë secilit dhunti të veçantë sipas vullnetit të tij. Ashtu si trupi është një, por ka shumë gjymtyrë dhe të gjitha gjymtyrët e trupit megjithse janë shumë përbëjnë një trup të vetëm, ashtu është edhe Krishti. Edhe ne, qofshim judenj apo pagan, sklevër apo të lirë, u pagëzua me të njëjtin shpirt të shenjtë për të bërë një trup i vetëm dhe kemi pirë të gjithë nga i njëjti shpirt i shenjtë. Trupi nuk ka një gjymtyr, por shumë. Nëse këmba do të thoshte nga që nuk jam dorë nuk i përkas trupit, mos për këtë nuk i përket trupit. E nëse veshi do të thoshte nga që nuk jam sy nuk i përkas trupit, mos për këtë nuk i përket trupit. Nëse i gjithë trupi do të ishte sy, ku do të ishte dëgjimi? Po të ishte i gjithi dëgjim, ku do të ishte nuhatja? Por Perëndia i vuri gjymtyrët në trup një nga një, ashtu si që deshi. Nëse të gjitha do të ishin një gjymtyre vetme, ku do të ishte trupi? Por tani ka shumë gjymtyrë dhe një trup. Syri nuk mund t'i thot dorës nuk ta kam nevojen, e as koka nuk mund të thot këmve nuk ju a kam nevojen. Për kundrazi, ato gjymtyrë të trupit që duken më të papërfillshmet, janë më të nevojshmet. Ne kujdesemi më shumë për gjymtyrët që i vlerësojmë më pak, dhe përpiqemi t'i zbukurojmë sa më shumë gjymtyrët më të pahishme, gjë që nuk e kanë të nevojshme gjymtyrët e hishme. Por Perëndia e ndërtoi trupin duke u dhënë më shumë nderim gjymtyrëve më të papërfillshme, që të mos ketë përçarje në trup, por që gjymtyrët të kujdesen për njëra tjetrën. Nëse njëra gjymtyrë vuan, atëre vuajnë të gjitha me të. Nëse njëra gjymtyrë nderohet, të gjitha gëzohen me të. Ju jeni trupi i Krishtit, dhe secili prej jush është gjymtyrë e tij. Prandaj, Perëndia i caktoi disa në kish, së pari apostuj, së dyti profet, së treti mësues, pastaj ata me dhuntit për të bërë mrekulli, të shërimeve, të përkujdesjes, të drejtimit e të larmihve të gjuhëve. A mos janë të gjithë apostuj? Apo mos janë të gjithë profet? A mos janë të gjithë mësues? Apo mos kanë të gjithë dhuntin për të bërë mrekulli? A mos kanë të gjithë dhuntin e shërimeve?
apo mos flasin të gjithë shumë gjuhë, a mos janë të gjithë shpjegues gjuhësh, por kërkoni me zelë dhuntit më të larta. Unë po ju tregoj udhën më të lartë. Kapitulli 13. Si kur të flisja gjuhët e njerëzve dhe të engjive, por të mos kisha dëshuri, do t'isha si bronzi që kumbon, ose si cimbali që tingëllon. Edhe si kur të kisha dhuntin e profecis, të njihja të gjitha të fshehtat, të zotroja të gjitha dijet, dhe të kisha gjithë besimin për të lëvizur malet prej vëndit, por të mos kisha dëshuri, nuk do t'isha asgjë. Edhe si kur të andaja të varfrëve gjithë pasurin, dhe të jepja trupin të digjej, por të mos kisha dëshuri, nuk do të më vlente asgjë. Dashuria është zemërgjër, dashuria është e mirë, nuk ka smirë, nuk krekoset, nuk mburet, nuk sillet në mënyrë të pahijshme, nuk kërkon përfitim, nuk pezmatohet, nuk mendon të ligën, nuk gëzohet për padrejtsinë, por gëzohet me të vërtetën. Dashuria përballon gjithçka, beson gjithçka, shpreson gjithçka dhe duron gjithçka. Dashuria nuk shteron kur, ndërsa profecit do të rreshtin, gjuhët do të pushojnë dhe dijet do të marrin fund. Në të vërtetë, ne kemi dije deri diku dhe profetizojmë deri diku. Por kur të vijë përsosmëria, ajo që është e paplot do të marrë fund. Kur isha fëmijë, flisja si fëmijë, mendoja si fëmijë dhe arsyetoja si fëmijë. Por kur u bëra burrë, i hodha te i gjërat fëminore. Tani shohim në mënyrë të errët, si në pasqyrë, por një ditë do të shohim ball për ball. Tani njoh deri diku, por një ditë do të njoh plotësisht, ashtu siç më njeh Perëndia. Tani mbeten këto të trija: besimi, shpresa dhe dashuria. Por më e madhja ndër to është dashuria. Kapitulli 14. Kërkoni që të fitoni dashurin dhe dëshironi me zelë dhuntit shpirtërore, sidomos atë të profecis. Ai që flet gjuhë të panjohur, nuk flet me njerëzit, por me Perëndin, sepse askush nuk e kupton. Me fuqinë e shpirtit të shenjt, ai thot gjëra të fshehta. Ndërsa ai që profetizon, u flet njerëzve me fjalë që rrisin shpirtërisht, nxisin dhe ngushëllojnë. Ai që flet gjuhë të panjohur ndihmon veten për të rritur në besim, ndërsa ai që profetizon ndihmon kishën për të rritur në besim. Do të doja që të gjithë ju të flisnit gjuhë të panjohura, por më shumë do të doja të profetizonit. Ai që profetizon është më i madh se ai që flet gjuhë të panjohura, vetëm nëse ky e shpjegon gjuhën që flet, që kjo të shërbej për rritjen shpirtërore të kishës. Nëse vi tek ju o vëllezër duke folur në gjuhë të panjohura, çfarë dobije do të keni nëse nuk ju flas për ndonjë zbulesë, njohuri, profeci apo mësim? Nëse veglat muzikore që nuk kanë shpirt, qoftë fylli, qoftë qestja, nuk japin tinguj të qartë, si do të dallohet melodia e fyllit nga e qestes? Nëse trumbeta nuk lëshon tingull të qartë, kush do të bëj gati për betejë? Po ashtu edhe ju, nëse flisni fjalë të pakuptueshme, kush do t'i kuptonte fjalët tuaja? Ato do të ishin fjalë në erë. Në botë ka larmi gjuhësh, por asnjëra nuk është pa kuptim. Nëse nuk e kuptoi gjuhën që më flasin, do të jemi huaj për atë që më flet, dhe ai do të jetë i huaj për mua. Kështu edhe ju, me që dëshironi shumë të keni dhunti shpirtërore, kërkoni që t'i keni me tepri për rritjen shpirtërore të kishës. Prandaj, ai që flet gjuhë të panjohur, të lutet që të marrë edhe dhuntin për të shpjeguar. Nëse lutem në gjuhë të panjohur, shpirti im lutet, por mendja ime nuk bashkëvepron. Çfarë të bëj atëherë? Do të lutem me shpirt, por do të lutem edhe me mendje. Do të këndoj himne me shpirt, por do të këndoj edhe me mendje. Sepse nëse ti e bekon Perëndin me shpirt, si do t'i përgjigjet amen, falënderimi tënd, dëgjusi i thjeshtë i bashkësisë, përderisa nuk i kupton ato që thua?
ti mund të bësh një lutje të bukur falenderimi, por tjetri nuk rritet në besim. E falenderoj Perëndin, sepse flas më shumë gjuhë pa njohura se të gjithë ju, por në kish, dua të them 5 fjalë që kuptohen, që të tjerët të mësojnë më mirë, se sa 10,000 fjalë në një gjuhë të panjohur. Vlezër, mos u bëni si fëmijë nga mendja. Jini si foshnja para së keqes, por të pjekur nga mendja. Në ligjin e Mojsiut është shkruar, këtij populli do t'i flas me njerëz që flasin gjuhë të tjera dhe me gojën e të huajve, por as kështu nuk do të më dëgjojnë, thot Zoti. Prandaj gjuhët nuk janë shenjë për ata që besojnë, por për ata që nuk besojnë. Ndërsa profecia nuk është për ata që nuk besojnë, por për ata që besojnë. Nëse mblidhet kisha në një vend dhe të gjithë flasin gjuhë të panjohura, dhe po të hyjnë njerëz që nuk dinë ose që nuk besojnë, a nuk do të thonë se jeni marrosur? Por nëse të gjithë do të profetizojnë dhe aty hyjnë ndonjë që nuk beson apo nuk di, atëherë ai do të ndihet i qortuar dhe i dënuar nga ato që dëgjon. Të fshehtat e zemrës së tij do të shfaqen dhe duke rënë me fytyrë për dhe, do të adhurojë Perëndin dhe do të thotë: Perëndia është me të vërtetë mes jush. Çfarë duhet bërë atëherë, o vëllezër? Kur të mblidheni së bashku, dikush mund të këndojë një himn, dikush mund të jap një mësim, dikush mund të ketë një zbulesë, dikush një gjuhë të panjohur dhe dikush një shpjegim të gjuhës. Të gjitha le të bëhen për rritjen shpirtërore të kishës. Nëse dikush dëshiron të flasë në gjuhë të panjohur, le të flasin dy ose shumëta tre veta, njëri pas tjetrit dhe njëri të shpjegojë. Po të mos ketë ndonjë që mund të shpjegojë, atëherë ai që flet në gjuhë të panjohur të heshtë në kish dhe të flasë me veten dhe me Perëndin. Nga profetët të flasin dy ose tre, ndërsa të tjerët të gjykojnë ato që thuen. Por nëse ndonjëri nga ata që rrin ulur ka ndonjë zbulesë, atëherë ai që është duke folur le të heshtë. Një nga një të gjithë mund të profetizoni, që të mësojnë dhe të marrin zemër të gjithë. Profetët duhet ta zotrojnë mirë dhuntin që u është dhënë, sepse Perëndia nuk është Perëndi trazirash, por paqeje. Ashtu siç ndodh në të gjitha kishat e besimtarëve të krishterë, gratë le të heshtin në kishë. Atyre nuk u lejohet të flasin, por duhet të nënshtrohen si thot ligji i Mojsiut. Nëse duan të mësojnë ndonjë gjë, le të pyesin burrat e tyre në shtëpi, sepse është turp për gruan të flasë në kishë. A thua doli nga ju fjala e Perëndis apo mbriti vetëm te ju? Nëse ndokush mendon se është profet apo njëri shpirtëror, ai duhet të kuptojë se këto që ju shkruaj janë urdhërime të Zotit. Kush nuk i pranon, të mos pranohet. Kështu, vëllezërit e mi, kërkoni më shumë të profetizoni, por mos ndaloni të flitet në gjuhë të panjohura. Gjithçka të bëhet siç ka hije dhe me rregull. Kapitulli 15. Vlezër, duat ju kujtoj ungjillin që ju kam predikuar, të cilin e keni pranuar dhe në të cilin qëndroni. Në përmjet ti shpëtoheni nëse e ruani si që ju a kam predikuar, për ndryshe keni besuar kot. Para se gjithash ju kam shpallur të vërtetën që mu dha edhe mua, se Krishti, si pas shkrimeve të shenjta, vdiq për mëkate tona, u varros dhe ungjall ditën e tretë, po si pas shkrimeve të shenjta. A ju shfaq Kefës dhe pastaj të 12 apostujve. Pastaj ju shfaq njëherësh mbi 500 vëllezërve besimtar, nga të cilët disa kanë vdekur, por shumica jeton ende. Më pas ju shfaq Jakobit, e pastaj të gjithë apostujve. Në fund, mu shfaq edhe mua, dështakut. Unë jam më i vogli apostujve, dhe nuk jam i denjë as të quhem apostull, sepse e kam përndjekur kishën e Perëndis, por me hirin e Perëndis jam ai që jam, dhe hiri i tij për mua nuk ka shkuar kot. Unë jam munduar më shumë se të gjithë ata, jo unë vetë, por hiri i Perëndis bashkë me mua. Edhe unë, edhe ata, këtë kemi predikuar dhe këtë keni besuar edhe ju. Nëse predikojmë se Krishti u ngjall prej të vdekurve,
si mund të thonë disa prej jush se të vdekurit nuk do të ngjallen? Nëse të vdekurit nuk do të ngjallen, atëre nuk është ngjallur as Krishti. Nëse Krishti nuk është ngjallur, atëre edhe predikimi ynë është i kotë, edhe besimi juaj është i kotë. Kështu, qënë kemi dëshmitar të rem të Perëndis, sepse dëshmojmë kundër ti, dhe themi se ka ngjallur Krishtin, të cilin nuk e pas ka ngjallur, po tjecet të vdekurit nuk u ngjallkan. Nëse nuk ngjallen të vdekurit, atëre nuk është ngjallur as Krishti. Nëse Krishti nuk është ngjallur, atëre besimi juaj është i kotë, dhe ju jeni ende në mëkatet tuaja. Atëre kanë humbur dhe ata që kanë vdekur e kanë besuar në Krishtin. Nëse shpresojmë në Krishtin vetëm për këtë jetë, atëre jemi njerëzit më të mirë. Por tani Krishti është ngjallur prej të vdekurve dhe u bëri sija e ngjalljes së të vdekurve. Ashtu siç erdhi vdekja nëpërmjet një njeriu, ashtu erdhi edhe ngjallja e të vdekurve nëpërmjet një njeriu. Ashtu siç vdesin të gjithë njerëzit për shkak të lidhjes me Adamin, ashtu do të marrin jetë të gjithë për shkak të lidhjes me Krishtin. Secili sipas radhës. Në fillim Krishti dhe pastaj kur ai të kthehet, të gjithë ata që janë të tijet. Pastaj do të vijë fundi, kur Krishti t'ia dorëzoi mbretërinë Perëndisë dhe Atit, pasi të ketë shkatruar çdo sundim, pushtet dhe fuqi shpirtërore. Ai duhet të mbretërojë derisa t'i nënshtrojë nën këmbë të gjithë armiqt. Armiku i fundit që do të shkatrohet, do të jetë vdekja. Shkrimi i shenjtë thotë: gjithçka e nënshtroi nën këmbët e tij. Kur shkrimi i shenjtë thotë ju nënshtrua gjithçka, do të thotë gjithçka, përveç Perëndisë që bëri që Krishti t'i nënshtrohet gjithçka. Kur gjithçka t'i jetë nënshtruar Krishtit, atëherë edhe vet biri do t'i nënshtrohet Perëndisë që bëri t'i nënshtrohet atij gjithçka, që Perëndia t'i jetë gjithçka në të gjithë. Nëse nuk është kështu, përse disa pagëzohen për të vdekurit? Nëse qenka e vërtet se të vdekurit nuk do të ngjallet, atëre përse pagëzohen disa për ta? Përse e vëmë edhe ne veten në rrezik në çdo çast? Unë ndeshem me vdekjen çdo ditë, o vlezër, dhe këtë e them nga krenaria që kam për ju, fal Krishtit Jezu, Zotit ton. Nëse në Efes që kam ndeshur me bishat për arsye njerëzore, çdo bimë solli kjo. Nëse të vdekurit nuk ngjallen atëre, le të hame, le të pim, sepse nesër do të vdesim. Mos u mashtroni. Shoqëritë e këqija prishin zakonet e mira. Ejani në vete dhe mos mëkatoni, sepse disa prej jush nuk e njohin Perëndin, dhe këtë e them për turpin tuaj. Dikush do të thotë: si do të ngjallen të vdekurit? Çfarë trupi do të kenë? Oj marr, fara që mbjell në ar nuk merriet, po nuk vdiq më parë. Ti nuk mbjell trupin që do të ketë bima në të ardhmen, por një kokur të zhveshur gruri, ose të ndë një farë tjetër. Pastaj trupin ja jep Perëndia, ashtu si që dëshiron, dhe çdo farë ka trupin e vetë. Jo çdo trup është i njëjtë me një trup tjetër. Tjetër është trupi i njeriut, tjetër trupi i kafshve, tjetër trupi i shpendve, dhe tjetër ai i peshqve. Ka trupa qjellor, ashtu si ka dhe trupa toksor. Tjetër është shkëlqimi i trupave qjellor dhe tjetër është shkëlqimi i trupave toksor. Tjetër është shkëlqimi i diellit, tjetër është shkëlqimi i hënës dhe tjetër është shkëlqimi i yjeve, sepse ylli nga ylli ndryshon në shkëlqim. Kështu ndodh edhe me ngjalljen e të vdekurve. Trupi i mbillet në kalbje dhe ngjallet në moskalbje. Mbillet në shnderim dhe ngjallet në lavdi. Mbillet në dobësi dhe ngjallet në fuqi. Mbillet trup toksor dhe ngjallet trup shpirtëror. Ashtu siç ka trup toksor, ka edhe trup shpirtëror. Prandaj shkrimi i shenjtë thotë: njeriu i parë, Adami, u bë qenie toksore, ndërsa Adami i fundit, Krishti, u bë shpirti që jep jetë. Nuk ishte njeriu shpirtëror i pari, por ai toksor. Njeriu shpirtëror erdhi më pas. Njeriu i parë u bë nga dheu dhe është lëndor, ndërsa njeriu i dytë erdhi nga qielli. Ashtu siç është njeriu i bërë nga dheu, ashtu janë edhe lëndorët, dhe ashtu siç është njeriu që erdhi nga qielli, ashtu janë edhe qiellorët.
Ashtu si që jemi në përngjasim me njeriu lëndor, do t'jemi edhe në përngjasim me njeriu qilor. Ja se që dua të them, o vlezër. Njerëzit prej mishi dhe prej gjaku nuk mund të trashëgojnë mbretërinë e Perëndis, e as kalbja nuk mund të trashëgojë moskalbjen. Po ju them një të fshehtë. Nuk do të vdesim të gjithë, por të gjithë do të shndrohemi. Në çast, sa hapë mbyll syt kur të bjerë trumbeta e fundit, të vdekurit do të ngjallin në moskalbje, ndërsa ne do të shndrohemi. Sepse ky trup i kalbshëm duhet të vesh moskalbjen, dhe ky trup i vdekshëm duhet të vesh pavdekësinë. Kur ky trup i kalbshëm të ketë veshur moskalbjen dhe ky trup i vdekshëm të ketë veshur pavdekësinë, atëre do të shkojë në vend fjala e shkrimit të shenjtë. Vdekja u përpi nga fitoria. O vdekje, ku është fitoria jote? O vdekje, ku është thumbi yt? Thumbi i vdekjes është mëkati, ndërsa fuqia e mëkatit është ligji i Mojsiut. Por, le të falenderojmë Perëndin që na dha fitoren nëpërmjet Zotit ton Jezu Krishtit. Kështu, o vëllezër të dashur, qëndroni të fortë, të palëkundur dhe përparoni vazhdimisht në veprën e Zotit, duke e ditur se mundi juaj për Zotin nuk do të shkojë dëm. Kapitulli 16. Lidhur me mbledhjen e ndihmave për besimtarët e krishterë, veproni edhe ju ashtu si që urdhërova kishat e Galatis. Çdo të diel se i cili të verë më njan aq sa ka mundur të kursej, që të mos bëhet mbledhje e ndihmave kur të vi unë. Kur të vi, do të dërgoj me letër shoqëruse ata që keni miratuar për të quar dhuratën tuaj në Jeruzalem. Po të jetë udhës që të shkoj edhe unë, atëre le të vinë me mua. Te ju do të vi pasi të kem kaluar nga Maqedonia, sepse dua të kaloj nga Maqedonia. Ka mundësi të qëndroj te ju ose edhe të kaloj Dimrin, që të më ndihmoni për të shkuar atje ku duhet të shkoj. Nuk dua t'ju shoh kalimthi, por shpresoj të rrica ko me ju, në e lejoftë Zoti. Në Efes do të qëndroj deri për rrëshajet, sepse mu dha një mundësi e madhe për të vepruar, megjithse kundërshtarët janë të shumtë. Po të vi Timoteu, kujdesuni që të rritë ju pa frikë, sepse edhe i bën veprën e Zotit, sikur se edhe unë. Mos ta përçmoj askush, por ndihmojeni të niset për jush në paqe, që të vi tek unë, sepse bashkë me vëllezrit besimtare presim të vi. Lidhur me vlla Apolin, ju luta shumë që të vi te ju bashkë me vëllezrit besimtar, por nuk donte kurse si të vinte tani, kështu që do të vi kur të mundet. Rrini zgjuar, qëndroni të fort në besim. Bëuni burra, jini të fort. Bëni gjithçka me dashuri. Ju e njihni shtëpinë Stefanait dhe e dini se është i pari që besoi në Akaj dhe si u kushtua shërbesës për besimtarët e krishterë. Ju lutem, o vëllezër, tu bindeni njerëzve të tillë dhe të gjithë atyre që bashkëpunojnë dhe që mundohen. Jam gëzuar shumë për ardhjen e Stefanait, Fortunatit dhe Akaikut, sepse ata plotësuan mungesën tuaj. Ata qetësuan shpirtin tim dhe tuajin. Prandaj, nderojini të tillë njerëz. Ju përshëndesin kishat e Azis. Ju përshëndesin shumë në emër të Zotit Akuili dhe Priska, bashkë me kishën që mblidhet në shtëpinë tyre. Ju përshëndesin të gjithë vëllezrit besimtar. Përshëndetni njëri tjetrin me puthin e dashurisë vëllazërore. Përshëndetjen e kam shkruar vetë unë, Pali, me dorën time. Kush nuk do Zotin, mallkuar qoftë. Maranatha. Hiri i Zotit Jezu qoftë me ju. Dashuria ime qoftë me ju të gjithë në emër të Krishtit Jezu që na bashkon.